kush është një lider dhe cilat janë karakteristikat e një lideri? Termi lider, nëse do ta përmblidhja me një fjalë, është ndikim pozitiv. Nëse njeriu, pavarësisht se ka titull apo nuk ka titull, ka aftësinë dhe ndikon pozitivisht në jetën e njerëzve rreth tij, atëherë ky quhet lider për mua. Pra, është shumë e rëndësishme për mua që njerëzit ta kuptojnë drejt termin e liderit. Është personi i cili e ndikon pozitivisht në jetën e njerëzve, në sjelljet e njerëzve, në emocionet e njerëzve, në mënyrën se si njerëzit marrin vendime, në rezultatet e njerëzve. Nëse shkojmë çik më thellë, themi që shkopo të jeni lider, çfarë do thotë? Të jeni lider do thotë një person i cili ndikon. Okej, okay? Tani po ndikimi nga varet. Ndikimi varet nëse ne jemi të zot të bëjmë diçka për njerëz, të ndihmojmë njerëz të tjerë. Çfarë kemi bërë për njerëz të tjerë neve? Është e para. Që do thotë çfarë kemi dhënë. Nëse dikush e njeh lidhjen e reciprocitetit, do thotë po dhe do marrësh. Që do thotë jep, shërbe. Ajo është që do bëj diferencë. Njerëzit të ndjekin për atë që ti ke bërë për ata. E para. E dyta, njerëzit të ndjekin ose të ndikon tek ata nëse kanë besim tek ty. Dhe pyetja është, po besimin nga vjen? Besimin, nëse futemi prapë në thellësinë e besimit, pra janë dy fjalë. Është pjesa e ekspertizës, sa i Zoti jeti në punën tënde, dhe pjesa e karakterit, karakterin e duhur, të përsaktuar në vlerat. Okay, do më thua shtimë vazhdim në thuajnë. Karakteri duhur, thotë më fjallë, këtë jesh njëri korekt, të jesh njëri të kesh mirësin, të kesh respektin, të kesh njëri i cili jep të shuri, di që të falësh, di që të jesh minjohës. Këto janë element të cilë kryon një karakter të mirë. Dhe ky karakter i mirë, në bashkim me një ekspertiz që dikush ka, njeriu du të zbuloj të mëtin e ti, që Zotja ka dhenë, edhe të përmisoj vetën ti në mënyrë të vazhdueshëm. Nëse përmisoj vetën ti në mënyrë të vazhdueshëm, ai ka mundësi të bëhet ekspert. Dhe në qëse bëhet ekspert, ai ka mundësi të ndërtoj besim, bashkë me karakterin, sepse karakterin e zgjedh. Okay? Por në një jetë i kohë, nëse ndërton besim, ka mundësi të jetë të ndikoj, jo dhe thot ka mundësi të jetë lider. Dhe një e tret është, kush je ti? Çfarë je ti? Si ti njofi ty? Kush është reputacioni? Kush është identiteti yt? Çfarë ke bërë ti për njerëz të tjerë? Në një farë mënyrë, në pavarësisht që ti nuk i ke takuar, por ti ke ndërtuar një imazh të caktuar dhe ai imazh është investimi që është kryer nga tyja, por ka vajtur në mendjen e konsumatorit apo në mendjen e njerëzve të tjerë. Pra ti ndikon nga ai që ti je. Këto janë tre elemente kryesorë nëse dikush do që ti jetë lider. Lider nuk do thotë të kesh pozicion. Se ky është problemi i madh, ngatrojnë të keni të drejtues në një nivel të lartë pozicioni, sepse ka shumë njerëz të cilët janë në nivel të lartë drejtues, por janë lidhë.